Vuani nga tiroidet, këto ushqime nuk duhet i fusni në gojë, ja çfarë ju shkaktojnë. Soja, ju duhet të konsumoni një dietë me sasi minimale të sojës, pasi ky produkt ushqimor pengon absorbimin e trajtimit në rast se po e merrni. Sheqernat. Këto ushqime mund të kenë një efekt negativ në pankreas dhe në funksionimin e tij, gjë që mund të reflektohet me një rezistencë ndaj insulinës. Kjo mund të reduktojë ndjeshëm nivelin e hormoneve dhe të dëmtojë tiroiden. Kafe. Reduktimi i konsumit ditor të kafes është i domosdoshëm në rast se keni një problem me tiroidet, edhe pse konsumimi i kontrolluar i kafes nuk është i dëmshëm, një sasi e tepruar kafeje mund të dëmtojë seriozisht veshkat. Ushqime të skuqura. Reduktoni konsumin e ushqimeve të skuqura nëse po kuroheni, pasi ato pengojnë ilaçet të kryejnë funksionin.